modeli economic, modeli selemer, modeli selemer economic, de curse de economii sau. E para de duce și curisor. Para și funcționat, și para ce te modeli, curse de economii sau, curse de combinit, bilanții și pagesave, și voi spune de drejtime, de bilanț trektar dhe bilanț kapital. Kjo është çështja e parë. E dyta, politikat ekonomike, apo fiskale dhe monetare, që është e dytë, në kushtet e modelit të selemar. Pra, si veprojnë këto dy politika e kushtet e modelit të selemar. Lidhe me çështën e parë. Deri javën e shkuar kemi shpjeguar produkti i përgjithshëm shoqëror. GDP është e barabartë me konsumit plus investimet plus spendimet qeveritare. Të tre këto, konsumi 1, investimet 2 dhe spendimet qeveritare janë analizuar në kushtet e një vendi të veçantë. Këtu është fjala për veprimin apo funksionimin e faktorët brënda vëndë, ku gjykohet ose supozohet, se ne me supozime kemi analizuar në makroekonomi dhe në disa lëndë tjera, supozohet që s'kemi mardhënje me jashtë. Dhe sa në fakt kemi theksuar që asë një herë, në asë një kohë, dhe për asë një vëndë të veçantë, nuk mund të realizohet produkti, besa ishte qartë, produkti i përgjithshëm shoqërore, dhe të ngushtit e tjerë që rezultojnë prej ti, pa u lidhur me jashtë. Kush është kapur? Shpërndarja pa barabartë e burimeve të prodhimit. Në shkallë botërore, pra, në shkallë të përgjithshme, absolutisht ka një shpërndarje të pa barabartë, të burimeve të prodhimit, të faktorëve të prodhimit, kjo shpërndarje që e pa barabartë, bënë të domosdoshëm lidhjen me jashtë, Asë një sistem ekonomik ma di, që dhe sistemi centralizuar ekonomisë, këmi shprejmë, dhe se qate, dhe sistemi centralizuar ekonomisë, nuk realizon dote zhvillimin ekonomik të vëndit për kate, që dhe Shqipëria, e cila, natyrisht, ka qenë në ekstremet e këti sistemi, pra ka funksionuar si sistem ekstrem, absolutisht ka patur e mardhënje me jashtë, Në këtë temë për cilën flasim, absolutisht do shënohet kush edhe? Në do shënohet dhe komponenti 4 i rëndësishëm, e cila e merë parasysh edhe edhe mardhënjët me jashtë, ose mardhënjët në ndërkombëtare. Në të rrasë plotësot modelin ISLM, plotësot edhe me në X, i cili është diferenca, mi disë kësu e kemi senuar, mi disë eksportit X dhe importit E, ose E është qipe dhe importit. Në X është diferenca pra mi disë eksportit dhe importit, qili qëtë ndryshe, se qëtë ndryshe, eksporti neto. Sa më shumë eksport kete, besoj se qatë, aqë më shumë, rritë të pushë produkti i përgjithshëm shoqëror. Që e ndikon në produkti i përgjithshëm shoqëror? Nëse supozojmë që të tjerët janë konstant, vetëm që e rritë, rritë e konsumit nga shoqëria, nga antarët e sajnë. Në të njështë e rritë kë pjesën e majtë, pra sasin e prodhimi përgjithshëm shoqëror. Supozojmë që e konstantë, rritja ishë, absolutisht e rritja. E kështu me da, rritja e shpendimeve qeveritare. E fundit, nëse ky është plus, që do të thotë se ka më shumë eksport e sa import, atëherë, ky komponent qënë në rritjen e kujtë, në rritjen e produktit përgjithshëm shoqëror. Për të analizuar mardhënjet me jashtë, përveç këtyre treguzve
Por vezi que tu në treguzën që kemi analizuar dhe i tani, absolutisht, do të kemi parasysh edhe një treguz të jetë, rësishëm, që është kursi i këmbimit, kursi i këmbimit. Midis kujtë, midis valutave, apo midis parave të dy vëndëve të veçanta. E këtë rrasë, kërë në gjithë kursi i këmbimit, që kursi do të darë në pa dhe qinimet e produkteve të për të dy vëndëve, për dy vëndëve. Pra, kërë në gjithë kursi i këmbimit, që është treguzi i ri, besë është e qartë, tu do kemi parasysh edhe edhe çmimet e produkteve midis dy vallëve, midis dy vallëve. Si edhe modelin më pashëm, si modelin më pashëm, përveç kurseve të këmbimit, që janë rëndësishme më për të analizuar, raporti pra, midis dy parave është kurs këmbimi, kurs këmbimi në skalë ndërkombëtare. Si edhe në modelin më pashëm, ISLM, do kemi parasysh dhe normën interesit, dhe tëmë se tashmë në skalë ndërkombëtare. Deri këtu, ne kemi analizuar normën interesit e lidhe me investimit private brënda vëndit. Dhe sa ta shpët dhe ta shtrim këte të rikuse, do ta analizojmë në lidhje me kapitalet e që në vizit me disë dy vëndit. Temi disë dy vëndit. Qovë se, po themi, bie normën interesit brënda vëndit, normën interesit brënda vëndit, absolutisht e kapitalet do ikë jashtë, dhe se qartë, s'ka interesat i investojnë këtu, në qofë se bje në normë interesit. Shkojnë dhe i investojnë jashtë, e kundër ta. E kundër ta, në qofë se rritët normë interesit këtu, dhe kemi mundësit të rritim kapitale nga jashtë, brënda. Pra, si që shojmë, kjo normë interesit, kjo normë interesit, dikone në modelin ekonomik. Sa më shumë, dhe ta realizojmë të tjeshtet dyrë, sigurisht e më shumë, sa më shumë që të rritet norma interesit, naturishte, ose me mirë kur të regusit dhe veçan ti njeri pas tjeri, që ose dhe në ikë se rritet, isa e kemi të shkot të isa primje, të ishe primje. Tu është rritur norma interesit, kërë ndavodit, është rritur norma interesit. Atere në këtë rrash ka leverdi ekonomike, ka interesa fiti brusë për kapitalit që rritë në jashtë, brëndë. E kundër ta, po të zvodljot sa si e prodhimit e dhe të bjerë nërme interesit, po është asaj ndërkomtare, atëre, kapitalit dalë jashtë. Pra në këtë ashtë nërme interesit të kanalizot vetëm për investimit për ndavodit, por e ka lidhje edhe me investimit jashtë. E theksova, tërgusi rësishme, që analizot në këte model, për e parë, pra janë kurset e këmbimit. Ne kemi dy loj kurse të këmbimi, kemi kurse fikse dhe kurse fleksive. Mund t'je trajtuar dhe vitin e pare, që ofse e diti. E di, thuj që është kurse i këmbimit? Kurse i këmbimit është? Gjo, e kam në atë që, e kam në kështë. Êshtë raporti me dy separatet, dy vëndë. Kurse t'janë dhe fikse dhe fleksive, dhe fleksive. Fikës janë kërë në rrëtë banka, në gjithë vëndët, dë botës se banka qëndrore absolut ka një pesë të madhe në kurset e këmbimit. Luar një rrënë të rësishëm, në përmjetë, në përmjetë në zirjes apo tërheqës e valutës e ndikon në kurset e këmbimit midis dy vëndëve të saktuarë. Shpesir përdojnë politika tila që absolutisht e bankat, kërë për mbarë, pa diskutime, sepse kur jenë në një trekë për bashkët monetarë, natërishë banka e ka pa mundur, ose të vështirë, ma djetë pa mundur, si pas kornizave ligjore, që së mund të bëjë politikat pa mbarë në vendet të tjera, kushtet e eurose, asë një vend që bëjnë pjesë, këtu së mundet e të përdojnë politikat tila të pa mbarë monetarë, nuk e lejone, korniza ligjore, theksova. Me jetë në shkallë përgjishme, sa ko që gjitho vënd është jashtë këtyre bloqeve të grupimeve, absolutisht ka një politike pa më varë për vëndin e vëndin e vëndin. Në këtë ashtë, bankat nuk janë indiferente ndaj kursit të kombinit. Kjene bidur që në kursit të kombinit midis dy vëndin, ndikon edhe bankat të ndërorë shqiptarë. Kjo është rashtë i kursit fikse, kur banka ka dëtyrë dhe ndërhyne në për të mbajtë një politike shtërguse monetarë. Edhe bërndër vendin kam theksuar,
zakonisht për të ruetur normën inflacionit. Shpeshherë, jo shpeshherë, po në gjitha vëndët, po si të mështë të vëndët që janë në zhvillim, apo vëndët me një zhvillim të nga gata, apo prapabetur, apo e themi, absolutisht për të nga vëzhen keqë, sepse e dim, se pësoj, absolutisht bankat kanë për dëtyrë. Kemi theksuar që o dhe brënda vëndë, në lidhje me faktor që ndikojnë brënda vëndë, e sigurisht edhe lidhje me në x-in, me në x-in. Absolutisht e në gjithdo kohë, duhet ketë e një sasi të qëndrusve të vetë paras në qarkullu. Që ose hedhi më shumë para, ne, se sa që ka nevoj vëndi, qarë dofë. Që ose hedhi më shumë para në qarkullu, se sa që i duhet në vëndi, qarë do dofë. Inflacion. Inflacion. Sasia paras. Herë shpejtësin e saj, e levizje saj, vaja fizikë shpejtësi. Në lidhë me bandat e shpejtësia e qakullimit të paras, e? Barabart me sasin e madhave, GDP-ja ose Y, e kemi mësuar ne, herë për, në qoftë se të trija këto janë konstante, ose më mirë të themi këto dyja janë konstante, këte e lërë. Po rritët vetëm sasia e paras në qarkullimit. E sasis paras në qarkullimit. Qatë dobro? Pra të këtë rritët, sa këtu kraudjate, kjo është konstante, e pa dyshushme, një, po themi. Edhe kjo është një, rritja e mës, që në 10% rritje në pës. Qa është rritje pës? Është inflacion. Inflacion është kanë që dhe komisë do mëmë. Përnaj banka është e detyruar të mbaje një sasi që ndrush me paras në qarkullim. A në qoftë se ekonomia ka mundësi që të arrisë prodhimin, më shumë se sa që mund të rritët paraja, ose e shoqërën drejt për shdrejti rritin e paras, apo të ofertës monetare, me anë kemi qytë ofertë monetare, e shoqërën me rritin prodhimin absolutisht kundohë që s'ka inflacionit, s'ka inflacion. Pra ndaj thashe njëherë, që ose ekonomia e ka kapacitetin që të rrisë krahullet djaftë, sasin e prodhimit, ka të rrisë, ajo do shëgjurë, kemi thënë me qëfar, me rritjet e sasis parasën. Gjdo kërkes prodhim, e që me rritjet e sasis e parasën në qarkullim. Po në që ose ne vetëm rrisim para në qarkullim, dhe sasin e mëndër ngellet në vënd, e pa ndryshushme, ekonomia s'ka kapacitet e për prodhur, atërë 10% kemë vetëm rritjet e rritjet e shqisuar mjaftë mirën, në ekonomie në tjera, ku kemi dvetë në të nëndë, dvetë që ka dhe këtë problem, po të ka rritje inflacion.